për shëndetje, si jeni? E shikoni se çfarë kam këtu për para meje? Ky është një akuarium. Po, një akuarium i mbushur me ujë. E dini se për çfarë kam marrë këtë akuariumin? Nuk e dini, do t'ju them unë. Pipi do shkoj në park dhe do të mbledhë disa gjëra për të bërë lojën zhytet apo në ton. Shkojmë së bashku. Hej, Kalamaja, përshëndetje! E shikoni se ku ka ardhur Pipi? Pipi! Hej, kam ardhur në park! Po, kam ardhur për të gjetur sendet edhe objektet për lojën zhytet apo në tonë. Hej, do të kërkojmë së bashku në për park? Po, ho, hej, abra, më ndisni! Hej, wow, shikoni se çfarë gjeta! Hej, gjeta një peshë. Oh, këta duhet ta këtë arruar ndo një zotrit që ka pas bërë stërvitje këtu dhe ka arruar. Oh, po e marë dhe po e vendosë në shportën time. Të shikojmë nëse zhytet apo në tonë. Hej, kërkojmë për diçka tjetër. Wow, hej, shikoni se çfarë gjeta. Gjeta një llambë. Hej, këtë llambë duhet këtë rënë nga këto ambazhurët që janë këtu larë, nga shtyllat elektrike. Hej, po e marrë dhe e vendosë dhe këtë në shport. Le të shohim nëse zhytet apo në tonë. Hej, e janë i pasmeje. Wow! Shikoni se çfarë gjeta tjetër, gjeta një vizore. Do ta ketë arruar ndo një nxënës i cili ka ardhur për të bërë detyrat këtej. Po e marrë dhe këtë vizore, po e vendosë në shport. Le të shohim nëse zhytet apo në tonë vizorja. Një lodër, shikoni, është një makine kuqe. Wow, pip, pip, pip. Po e vendosë dhe këtë makinë në shport. Le të shohim fëmijë nëse makina zhytet apo në tonë, si thoni ju. Le ta vendosim. Ej, Pipi është duke kërkuar për sëri. Shikoni. Ej, wow, gjeta një palësyze që nga në shumë të ngjashme me të Pipit. Vetëm se këto janë në ngjyrë e verdhë dhe me bishtin në ngjyrë të zezë. Po i marrë dhe po i vendosë këto syze në shport. Le të shohim fëmijë nëse syzet zhyten apo në tonë. Wow, shikoni se çfarë gjeta. Wow. Një delfin, një lodër delfin, po e vendosë dhe këtë në shport. Le të shohim fëmijë nëse delfini do zhytet apo do notoj. Hej, wow, shikoni se çfarë gjeta. Gjeta një palë gëshërë me ngjyrë jeshile. Hej, po i vendosë dhe gëshërët në shport. Le të shohim nëse do të zhytet apo do të notojnë gëshërët. Pipi po vazhdojnë të kërkoj, duhet të mbushim shportën plot fëmi, me sende dhe objekte. Le të shohim pastaj se çdo të ndodhë. Wow! Shikoni se çfarë gjeta! Një luan! Ej, zoti luan, do të vendosë në shport, le të shohim nëse ti do të zhytesh apo do të notosh. Ej, fëmijë, tani po thuaj se shporta është plot. Po si me ndoni, sikur të marim edhe një gur. Të marim një gur. Ja, gjeta edhe një gur. Le ta vendosim në shport. Nuk e di nëse guri zhytet apo në tonë, si thoni ju. Dhe tani e janë i të shkojmë në tavolinën e punës e Pipit dhe të shojmë që këto sendet që gjetëm, nëse do të zhyten apo do të në tonë. Le të nisemi. Hej, ja ku erdhëm për sëri këtu tek akuariumi. Vajtëm në park dhe mblodhëm shumë gjëra. Atere, leti provojmë të gjitha me rallë.
zhytet apo në ton. La la la. Hey! Oh, marrim të luanin. E hedhim. Si toni, do zhytet apo do notoj? Hey! Luani! Din ka not! Hey! Po kë, delfini! Si me doni, do zhytet apo do notoj? Edhe delfini në tonka! Wow! Oh, syze! Hey, një parë syze me ngjyrë të verdhë. Oh, gjithë! Oh, u zhytën syze! Wow, breshka! Shikoni, po ke breshka si me ndoni, do zhytët apo do notoj? Në tonka dhe breshka! Wow, gjithë të gjëra që në tonka! Marim edhe këtë vizoren, si me ndoni, vizoria do zhytët apo do notoj? Në tonka dhe vizoria! Hej, shko këto gëshërët, gëshërët. U shvitën dhe gëshërët. Oh, hej, një lampë. Oh. Në tonë ka dhe lampa. Hej. Oh, vrum. O zhytë makina! Hej! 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 O zhytë! Hej, kanë gjelur dhe i fundit ky guri! Si me ndoni? Unë me ndoni që do në toj! Ta provoj? U zhytë dhe guri, wow, hej, kalamaja, shikoni qëfar provua mësot. Hej, disa lodra që ndruan lartë dhe disa të tjera u zhytën. Pip, pip. Hej, kalamaja, hej, emisioni tonë tani erdhi fundi dhe pipi duhet të iki. Pip, pip, miru papshim. Hej, se harrova! Hej, mos harroni! Duhet të ndiqni në kanalin e Bang Bang në digital, gjithashtu dhe në YouTube! Duhet të shkruani atje P-I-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 P-